Rajoni i Shkodrës vazhdon të ketë treguese ulët për sa i përket punësimit. Gjatë këtij viti në tre rrethet e qarkut të Shkodrës ja punësuar vetëm 700 vet. Sektorët që aktualisht ofrojnë më shumë vende pune janë ndërtimi, industria e këpucëve dhe ajo e rroqeçepsisë. Korrespondenti ynë në Shkodër Prullum Sulo na jep një kronik nga ky aspekt etik për popullatën në rrethet veriore. Rajoni i Shkodrës ka arritur të tërhejë gjatë 3 viteve të fundit investime të shumta qeveritare, gjë që po ndikon dukshëm në përmirësimin e infrastrukturës publike. Investimet janë përqendruar në infrastrukturën rrugore, rrjetin e ujit të pijshëm dhe atë të energjisë elektrike, si dhe në përmirësimin e infrastrukturës shkollore. Por megjithëse këto investime po ndikojnë në përmirësimin e cilësisë së jetës së banorëve të këtij rajoni, ato kanë pasur ndikime të pakta në zbutjen e nivelit të lartë të papunësisë. Sipas drejtorit të zyrës rajonale të punësimit Tom Curri, gjatë këtij viti në rrethet e Shkodrës, Pukës dhe Malcisë së Madhe janë hapur vetëm 700 vende të reja pune. Në qarkun e Shkodrës janë rreth 700 të punësuar. Këto kryesisht janë të punësuar në sektorët e këpucarisë, në nërtim edhe në rroqeçepsi. Këto janë si rezultat i ndërhyrjeve, i kontaktit me firmat, me bizneset, ku kena gjithë mbështetje totale të vazhdueshme për vendet e lira që janë krijuar. Dhe është një sektor që përsëri krijon premisa për punësime të tjera të reja. Industria e prodhimit të këpucëve dhe ajo e konfeksioneve kanë marrë një zhvillim të shpejtë vitet e fundit në Shkodër dhe në Pukë, kjo në saj të bashkëpunimit të biznesit vendas me atë italian. Ndërkohë treguesit e papunësisë në rajonin e Shkodër, sipas shifrave zyrtare, vazhdojnë të jenë të larta. Niveli i papunësisë në qarkun e Shkodrës nuk mund të jetë gjithmonë i saktë sepse janë ata që paraqiten pranë zyrës sonë, është rreth 14.000 sa të papunë. Këto janë të parapam nga shteti, ku marrin përkrahje sociale, nim në bashki dhe asistencat në nëshme teknike dhe një pjesë janë pa përkrahje. Rreth 300 familje janë hek nga nima ekonomike këtë vit, këtë 7 mujor, dhe rreth 100 e ca janë hek nga asistencë. Por për të i numrit të punëkërkuesve të regjistruar në zyrat shtetërore, treguesit real të papunësisë janë dy herë më të lartë, duke e renditur rajonin e Shkodrës në zonat me treguesit më të lartë të papunësisë në Shqipëri. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.